Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për SPAK, siç e ndoqët edhe pak më parë. Kreu i ri SPAK është futur tashmë në zyrë, duke nisur zyrtarisht edhe detyrën si drejtues i këtij institucioni për 3 vitet e ardhshme, një betejë e gjatë deri në zgjedhjen e kreut të ri të SPAK, por më gjatë duke të jetë betejë në krye të SPAK edhe për shkak të pritshmërive të mëdha që kanë ndaj këtij institucioni. Do të flasim në vijim për këtë çështje me drejtorin e Faktor.pk, Lavdrim Lita. Lavdrim, mirëmëngjes. Përshëndetje. Kemi parë shumë betejë të Shteteve të Bashkuara, por më të hapur, më të drejtë për drejtë se këtë betejën për kreun e ri të SPAK nuk e kishim parë deri më sot. Është një betejë e fituar, sepse katër ambasadorët e fundit të SBA në Tiranë, nga Wither, Sarbizu, Lu dhe ambasadorja Yuri Kim, kanë pasur një mandat të qartë antikorrupsion për të ngritur dhe reformuar sistemin e drejtësisë, i cili ishte një dobësi strukturore. Ajo që pam me datën 16 dhjetor në kolegjin e SPAK ishte një provë force, të cilën SBA për interesa të saj dhe të shqiptarëve u fitua duke nxjerr një leadership të paktë në letër i pakapur nga politika, sepse ne duhet të kuptojmë që deri më sot në 30 vitet e fundit dy liderët më të mëdha politik në vend apo tre liderët më të mëdha politik në vend e kanë vendosur ata në tavolinë kush ishte kryeprokurori, prokurori në çështjes dhe gjyqtari në çështjes, nga Arben Rakipi, Theodori, apo të tjerë. Kemi pasur kryeprokuror të vendosur nga politika. Po, a ndryshoj diçka me shkuarjen e vetë ambasadores amerikane për para votimit? Kishte ndonjë sinjal, prandaj preferoj të ishte vetë aty? Sigurisht, ajo bërë një show force për të treguar që SBA i mbron paratë taksapaguzve të saj, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhuruar Shqipërisë miliona dollar për ta bërë Shqipërinë me drejtësi të pavarur, dhe ishte edhe një, si them, një frikë që qeveria shqiptare nuk do mbante premtimin e saj për ta lënë drejtësinë të pavarur. Edi Rama dhe liderët e tjerë politik deri ditën e fundit thonin qartësisht se SBA-t nuk ishin punë në zgjedhjet e SPAK. Pra, kishin emrues të përbashk futjen e hundëve në punët e brendshme të Shqipërisë? Sigurisht, kanë 30 vite që e kanë bërë këtë lojën e përzgjedhjes leadershipit të drejtësisë. Ju e dini tryezat e famshme, Nano Berisha, apo rastet më pashme kur e cakton të vetë Berisha, apo vetë Nano, apo edhe Rama ka ndërhyrë në sistemin e drejtësisë. Kjo është hera parë që të tre personajet më të mëdha të politikës, Sali Berisha, Edi Rama dhe Ilir Meta, nuk janë në tryezën e përcaktimit të prokurorit të ri, apo në këtë rast të prokurorisë speciale. Është hera parë që bëhet një marrje kolegjale. Si e pat ndarjen e votave? Ndarja e votave reflektonte interesat e palëve në proces. Të gjithë nga shoqëria civile dhe pjesë të sistemit të KLP-s që janë mandatuar nga parlamenti votuan undan e vota, sepse ishte një votë të ndarë 5-4 dhe 1 për Adnan Xholin. Por qeveria donte ta bënte fakt të kryer me Ervin Kondilin, për shkak se e gjithë klima që u krijua dy javët e fundit për zgjedhjet në SPAK, duke sikur po bëhej e qartë që të gjithë ishin për këtë proces, për këtë emër, dhe duhet ta shikojmë të ndërlidhur edhe me faktin që Ministria e Jashtme bëri atë deklaratë për fundin e mandatit të Yuri Kim, si për të thënë që SBA nuk ka më ndikim në këtë proces, sepse ambasadora për largohet, kështu që ju shikoni interesat tuaja lokale dhe interesat tuaja të ngushta. Pra ishte e lidhur me zgjedhjen e kreut të ri të SPAK, ajo deklaratë e Ministrisë së Jashtme? Absolutisht po, sepse nuk kuptoj që Olta Gjaçka para një muaj i shkon dhe takon sekretarin e shtetit Blinken, i jep dorën
bën një super bisedë teknike dhe pas një muaj bën një deklaratë përçmuese apo si të them jo serioze ndaj ambasadores së SBA në Tiranë që është profesuesja më e lartë e Shtetit Bashkuar në Shqipëri. Mirë, sot Dumani ka marrë detyrën, është futur në zyrën e drejtorit, një mandat 3 vjeçar, pritshmërit janë të larta. Si e shikoni rolin e tij në drejtimin e SPAK, konkretisht në goditjen e atyre që tashmë njihen si peshqit e mëdhenj, zyrtarë të paprekshmit deri më sot? Altin Dumani nuk është një emër i ri për gazetarët apo për një pjesë të opinionit publik, sa ai ka pothuajse 20 vite në rolin e prokurorit, ka pasur suksese dhe dështimet e tij. Vitet e fundit ai ka treguar një farë vendosmërie personale për të shkuar disa çështjeve në thellësi. Dosja e plumbit tart me zbulimin e killerave me pagesë në Shqipëri me të penduar tregon një farë shkallë serioziteti dhe profesionalizmi. Sigurisht, por që kjo nuk është e re, sepse elementet kriminal janë goditur dhe në të shkuarën. Ajo çfarë nuk janë goditur asnjëherë dhe pritet të jetë e re, është goditja e zyrtarëve të lartë, apo jo? Patyshim. Korrupsioni. Ju e mbani mend që një nga dosjet që Dumani po heton është dosja e Gërdecit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes Escobar dhe zyrtarëve të tjerë e kanë bërë të qartë që ata ishin të gatshëm të sillnin provë të reja nga SBA, të cilët ata i kanë mbledhur në mënyrë të pavarur, qoftë fizike, qoftë dokumentare, ishin të gatshëm të i dërgonin në Shqipëri. Por si them, kundërparti shqiptar, kraja në këtë rast nuk ishte treguar dhe aq entuziast për të marrë këto prova. Ata shpresojnë që me Dumanin dhe për shkak të vendosmërisë së tij personale, e cila u rrit theksua dhe sot, që për të nuk kanë rëndësi emrat, mund të shkohet një hap më tej në disa procese me interes të lartë publik apo me interes të lartë politik. Sigurisht SPAK është overload me dosje, ka qindra në mos mira dosje që duhet të qohen në gjykat. Sot ne kemi pothuajse një vjetorin e arrestimit dhe pak ditë më parë u dërgua në gjyq Lefter Koka. Emrat tjerë, Alqi Blako apo dosjet e tjera të interrogatorëve i Tiranës nuk kanë shkuar akoma në gjykat. Pra, ka humbur pak dhe kjo sensi i shpejtësisë hetimit, sepse një drejtësi, si them, e vonuar është një drejtësi e mohuar që nuk vlen, sepse ideja është që drejtësia ka dhe efektin e parandalimit të profilaksisë, që i trem të tjerë të bëjnë veprime të ngjashme. Kalojmë në një luftë më agresive kundër korrupsionit të zyrtarëve në çdo nivel. Kjo duket se ka qenë edhe motoja e Altin Dumanit, duke qenë se ka qenë edhe nëndrejtor i SPAK, pra nuk është se vjen nga një prokuror i thjesht i asaj strukture. Mendon se ka informacionin e duhur që disa çështje janë drejt mbylljes për të çuar para drejtësisë, apo thjesht i dha opinionit të dëgjojë atë çfarë kërkon dhe pret nga SPAK? Ka dy aspekte tek përgjigja e pyetjes tuaj. E para është që misioni i SPAK është misioni për të hetuar zyrtarët e lartë dhe krimin organizuar. Pra, e ka mandat specifik të hetoj nga sekretari përgjithshëm i një ministrie deri në tek kryeministri apo tek presidenti i Republikës. Dhe për këtë arsye kanë, si them, kanë amenduar kushtetutën, kanë amenduar ligjet për t'i dhënë instrumenta financiar, instrumenta hetimi që nuk i kishin më parë. Aspekti dytë është që në SPAK, përpara se të mbyllet një dosje, pra prokurori e kopsit dosjen me prova, me të gjitha elementet e hetimit për të quar një gjykat, është kreu i
SPAK i cili firmon si fundit që dosja të shkojë në gjykat. Nëse kreu i SPAK nuk firmos, dosja mund të ri me muaj, me vite në sirtar dhe t'i humbi rëndësia publike hetimit. Dumani ka premtuar që do punohet në grup dhe do krijohet një harmoni që dosjet sa po të mbyllen në fazën e hetimit të dërgohen sa më shpejt në gjykatë. Por problemi është i mbylljes edhe në fazën e hetimeve, zoti Litas, apo ju ndërpres pak, se për shembull ditët e fundit të gjithë gazetarët që ndjekin SPAK edhe janë të informuar për çfarë ndodh, kanë sjellën vëmendje dosjen e sterilizimit që prej 3 vjetësh e ka zoti Kondilli, kandidati për kreun e SPAK, dhe ende nuk ka një procedim për këtë dosje. Pra çfarë mund të bëj kreu i SPAK në raste të tilla kur prokurorët janë të pavarur në hetimet e tyre? Ata mund ta zvarrisin, mund ta mbyllin pa çuar askënd para drejtësisë në mënyra të ndryshme. Nuk është vetëm dosja e sterilizimit që ka interes patjetër publik. Zoti Kondilli ka pasur edhe dosjen e teatrit, siç ju e dini, që ka pothuajse 2 vite e cila po hetohet për të gjetur, si them, abuzimet në vendimmarrje, por unë e thash pak më parë. Nuk është, do thon, finale nëse prokurori çështjes e mbyll, por nëse kreu i SPAK nuk e firmos i fundit dosjen, shkresën e fundore, ajo nuk shkon dot në gjykat, sepse gjykata nuk ta pranon. Është iteri procedural i cili e thotë të qartë, drejtuesi i SPAK ka firmën finale dhe deri më sot, pavarësisht se prokurorët e tjerë, 17 prokurorët e tjerë i kanë mbyllur disa dosje kanë fjetur në sirtare. Dhe kjo është premtuar dhe gjatë prezantimit të platformës së zotit Dumani, që këto dosje do të shpejtohen dhe nuk do të merren parasysh të emrat që janë në dosje. Pra, pavarësisht se janë politikan apo njerëz qytetarë të thjeshtë, të gjithë do të jenë të barabartë përpara ligjit dhe do të gjykohen. Ju e dini që SPAK bën vetëm hetimin. Është gjykata ajo që jep në finale, në fund, nëse një person është i dënueshëm apo jo, apo është i... Po, nëse ai person nuk i shkon gjykatës nga prokuroria, nuk ka se si ta shpall të fajshëm apo të pafajshëm. Sigurisht, nëse ne duhet të shikojmë dhe disa elemente, për shembull, disa dosje janë gjykuar dhe rigjykuar, por nëse si them, dënimi për një dosje është më pak se sa koha e cila është hetuar, ajo vepër parashkruhet. Ne po flasim për vërtetësinë, por nëse gjykimi jep në finale që dikush duhet të dënohet me 10 vite apo me 5 vite për dosjen e gërdecit, ai nuk do të bëj asnjë ditë burg sepse ligji e parashkruan. Po, kemi pasur edhe rastin e fundit prova të dala për ish zëvendës kryeministrin Arben Ahmetaj. Pra duke se tashmë të paktën në media kanë qarkulluar, ende nuk dim se çfarë po bën prokuroria me këtë çështje. Dosja për cilën flitet zoti Ahmetaj ka të bëj me të tre dosjet e ndara të inqeratorëve, të Fierit, Elbasanit dhe të Tiranës. Gjatë procesit për përzgjedhjen e leadershipit të SPAK rrodhën disa dokumente nga prokuroria, sepse emailet e bëra publike nga kolegët tanë në media kanë dalë nga dosja e prokurorisë. Pra, nga informacionet që unë kam pasur në mënyrë indirekte, është që zoti Ahmetaj është pyetur në SPAK, si që janë pyetur dhe politikanë të tjerë, për çështjen e inqeneratorëve. Ata kanë dhënë, si them, kanë dhënë shpjegimet e tyre për pyetjet që kanë bërë prokurorët drejtan Premçi, që ndjek për shembull dosjen e inqeneratorëve. Sigurisht, nëse kërkohet mandat arresti për Arben Ahmetaj, kjo do ishte një goditje shumë e rëndë në imazhin e qeverisë, sepse do ishte për herë të parë një deklarat lufte midis, si them, legjislativit dhe ekzekutivit,
ne nuk dim si do t'jenë pasojat e kësaj betaje në të ardhmen, sepse do t'hape një derë që do t'i bënte të gjithë të reflektonin për marrëdhënien e tyre me pushtetin, me prokurorinë apo me paranë. Pa, nuk është kjo për cilën po luftojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Absolutisht. Ambasadorja Juriki me prezencën e saj në SPAC, ku mendoj dhe unë që duhet ishte edhe ministri i drejtësisë apo ministri i jashtëm apo një profesor i qeverisë në sallë për të treguar seriozitetin që e kanë tek reforma në drejtësi, u davaritën disa pyetje apo disa akuze që i bëheshin ambasadores Juriki, që është profesuese më e lartë SBA-s në vendin tonë. E para është që ajo ishte nën kontrollin apo nën miklimin apo nën ndikimin e qeverisë. Kjo tezë e hedhur nga politikanë të çartur rap poshtë. Nuk ka një profesor të një vendi tuaj i cili ndikohet apo manipulohet, korruptohet nga një qeveritar shqiptar. E dyta është që u krijua dhe kjo klima që ndërhyrja e SBA-s në çështje drejtësisë më shumë se sa një oportunitet ishte një problem. Por ne kuptuam që tiket nervore të politikanëve shqiptar, të tre politikanëve kryesorë shqiptar, dëshironin të ktheheshin tek vendimarrja në tavolinë. Pra vendimarrja që ta vendosnin ata krejon në SPAC. Dhe e treta ishte të jepje idenë që reforma në drejtësi ka dështuar. Jo, reforma në drejtësi nuk ka dështuar, është në fije të perit. Megjithatë, procesi i vitingut na ka treguar neve se 50% e prokurorëve dhe gjyqtarëve që kemi pasur ne në sistemin e drejtësisë janë super të korruptuar, që nuk tregojnë dot se si kanë bërë pasurinë e tyre. Ke prokuror dhe gjyqtar që kanë ardhur në Tiranë me duar në xhepa dhe mbas 20 vitesh janë me pallate, me miliona euro dhe me prona të pafundme. Dhe ne duhet kuptojmë që sa do kjo reforma të sulmohet të ato kohet, të paktën ne do të kemi një pastrim të sistemit të gjykatave tona nga njerëz të cilët kanë shitur drejtësinë dhe kanë bërë aleancë me politikën për të mbrojtur plaçkën e vjedhur për 30 vite. Lavdrim, faleminderit shumë që ishe me ne. Faleminderit ju.